Të ndëruar miqtë e misionit Target, mirëmbrëma. Zgjedhjet e kësaj të diele në Maqedoni u shoqëruan me shumë debate e polemika në mesin e shqiptarëve në Maqedoni, Kosovë e Shqipëri. Partitë politike shqiptare do të përfaqësohen me 20 deputet në parlamentin e Maqedonisë. Në mesin e tyre, për herë të parë, zëri i qytetarëve do të përfaqësohet me 5 deputet edhe nga Lëvizja Besa. Është krijuar shumë konfuzion për atë se çfarë përfaqëson ky subjekt politik dhe cili do të jetë roli i tij në përfaqësimin e shqiptarëve në jetën politike në Maqedoni. Për të kuptuar më shumë rreth kësaj lëvizje dhe ndikimet që do të ketë në jetën politike në Maqedoni, sonte kam të ftuar kreun e lëvizjes Besa, zotri Bilal Kasami. Zotri Kasami, faleminderit që pranuat ftesën e misionit Target. Ju faleminderit edhe juve për ftesën dhe ishni kënaqësi që drejtohem teleshikuesve të televizionit tonë të respektuar. Para se të fillojmë bisedën, ndjekim një kronik të realizuar nga korrespondenti ynë në Maqedoni, Besnik Iseni, për rezultatet e zgjedhjeve të fundit atje. Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve në Maqedoni publikoi rezultatet e para të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare që u zhvilluan të dielën. Partitë shqiptare arritën të fitojnë gjithsej 20 deputet ose 7 më pak se në zgjedhjet e kaluara. BDI fitoi 10 deputet nga 20 sa kishte deri më tani. PDSH fitoi 2 mandate nga 7 sa kishte deri më tani. Kurse dy subjekte të reja shqiptare që garuan për herë të parë në këto zgjedhje, Lëvizja Besa ka fituar 5 deputet dhe Alianca për Shqiptarët 3 deputet. Prej partive maqedonase VMRO DPMN Nikola Gruevskit ka fituar 51 mandate dhe LSDM e Zoran Zaevit 49 deputet. Analisti Visar Ademi konsideron se partitë shqiptare janë penalizuar nga elektorati në këto zgjedhje, kurse LSDM është mbështetur për t'i bërë ball politikave diskriminuese ndaj shqiptarëve. Ajo që ndodhi pastaj është se një pjesë e këtyre votave i shkuan LSDM-s nga aspekti pragmatik, sepse duke menduar që i vetmi lloj që mund t'i bëj ball për kësaj lloj politike fashizoide themun, ka qenë LSDM-ja. Dhe asnjë parti politike shqiptare nuk do mund të t'i bënte ball këtyre politikave diskriminuese. Ata u treguan shumë pragmatist duke ia dhënë LSDM-s dhe e dyta për mendimin tim është duke i penalizuar partitë politike shqiptare. Nuk mund të ulet pragu i kërkesave shqiptare duke i dhanë ne shqiptarët mandat politik partive shqiptare dhe pastaj këto duke adhruar partnerit të tyre dhe duke kërkuar mbrapsht asë edhe një kërkes e madhe. Pas këtyre zgjedhjeve, Ademi vlerëson se Maqedonia do të futet në qërsokak. Maqedonia do futet në qërsokak, unë për mendimin tim Maqedonia në një periudhë afat mesme të themi që do duhet të zgjedhë një menaxher projektesh, project manager, e cili do ketë për ose e cila do ketë për detyrë që të bëjë reformat e privesë nga raporti i privesë, e të vazhdojë mandatin prokurisë speciale që dekontaminohet institucionet. Vëzhguesit OSB Odirit i kanë vlerësuar zgjedhjet si të qeta dhe korrekte, si dhe thelpsore për zgjidhjen e krizës politike dyveçare në Maqedoni. Atëherë ishte kjo kronika e cila solli mund themi mjaft befasi në skenën politike e Maqedoni. Zotri Kasami, a ishte edhe jo befasi për elektoratin dhe për opinionistët atje? Është hera e parë që keni kënë? Vërtet që duke pasur parasysh futjen e një subjekti të ri politik në skenën politike, si që është rasti Maqedonisë, ku ishin në sken aktor të mdhej, të cilët aqë keq e kishin kapur skenën politike dhe aqë shumë ishin të theluar në krim dhe korupcion, dhe për të cilët zgjedhjet nuk ishin thjesht vendim politik që të jenë pjesë e pushtetit apo opozitës, por zgjedhja ishte mes pushtetit dhe burgut, vërtet që mund të quhej një surprizë, por kjo nuk ishte një surprizë për aktivistët e Lëvizjes Besa dhe për aktivitetin ton dhe shtrirjen ton në teren. Vërtet që për dy vite u bën një punë shumë e madhe dhe Lëvizja Besa arriti që të shtrihet gjithandej në pjesën në territorin ku janë shqiptarët e Maqedonisë, që nga Struga, Shkupi, Tetova, Gostivari, Kërçove, deri në Kumanov dhe pjesët ku më pak janë të përfshirë shqiptarët. Aktivitetet tona, angazhimi jon, aktivizmi jon gjatë gjithë kampanjës parazgjedhore tregoi se ishim i vetmi subjekt politik shqiptar në Maqedoni të cilët e sfiduam
BD-n, Partinë Shqiptare, cila ishte pjesë e pushtetit dhe vërtet që po të ishte një situatë pak më ndryshe, politikën në ambient më ndryshe politik në Maqedoni, vërtet që Lëvizja Besa do të dilte fitues absolut I këtyre zgjedhjeve tek pala shqiptare, ajo që është më e rëndësishme që nuk do të kishte humbje të votave shqiptare dhe nuk do të kishte rrjedhe të votave shqiptare nga partitë shqiptare. Ju jeni themeluar në vitin 2014, e thatë edhe ju, dy vjetë më herët. Cilat ishin motivet e juaja, juve si kryetar dhe të antarve të Lëvizjes Besa, për të rrështuar brenda një grupimi? Kështë dy momente kyqe. Pas vitit 2001, kur ndodhi konflikti në Maqedoni, Shqiptarët e Maqedonisë pritën që një herë për gjithmonë do të jenë të barabartë me Maqedona si shkaku që kishim një marrëveshje me garanca ndërkombëtare me nënshkrim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Dhe atëherë kur pritej që të nisë një rrugëtim I mbarë I çështjes shqiptare në Maqedoni, ndodhi fatkeqësia më e madhe dhe BDI në vend që të ishte zëri I shqiptarëve të Maqedonisë si një subjekt I dal nga lufta e 2001-shit, fatkeqësisht BDI u transformua në një deg e partive maqedonase dhe kjo veçanërisht ndodhi, ishte më e theksuar nga viti 2008 kur BDI u fut në koalicion me VMRO DPMNE si një parti ekstreme nacionaliste maqedonase dhe shqiptarët më ndjeheshin se I humbën edhe ata pak të drejtat të cilët I kishin para viti 2001 dhe kjo vazhdoi me këtë ritëm të diskriminimit të shqiptarëve të maqedonisë. Ju mendoni se ka degradim të shqiptarëve nga 2001-shit deri tani? Këtë ndjen, çdo shqiptar dhe këtë e tregoi me votën e vetë në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Dhe çështja tjetër që ishte gjithashtu me rëndësi që shqiptarët e Maqedonisë tani më me dy universitete në gjuhën shqipe, Universitetin e Europës Juglindore dhe Universitetin e Tetovës dhe me atë që kemi shumë kuadro të dalë nga institucionet e universitare të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prodhuan një elitë të re intelektuale të cilët nuk po pajtohen me këtë gjendje me të cilën po na imponojnë politikanët e papërgjegjshëm dhe kjo rezultoi që kjo rini intelektuale të vetë organizohet në një subjekt politik dhe të rikthej ata të drejtat të cilët na umorën për këto 25 vite sa ne ishim në proces të transformimit të sistemit politik dhe vlerësoj se Lëvizja Besa është produkt I dështimit të partisë shqiptare në pushtet dhe I ngritjes së një elite të re intelektuale të shqiptarëve të Maqedonisë të cilët nuk u pajtuan me këtë dështim. Po flisni për një elitë intelektuale që politikisht jeni në krye të saj. Mirë po, zotri Kasami, me sa kam informacion, ju keni qenë pjesë e BDI-së, në pjesë e kabinetit të ministrit të ekonomisë në Maqedoni, që ka qenë e udhëhequr nga BDI-a. Kur ndodhe ai momenti I kthesës dhe pse një kohë përçafuat BDI-n në kuptimin e konceptit që përfaqësonte, ndërkaq tani I adresoni këto akuza? Jo BDI-n, në vitin 2001 gjithë shqiptarët e Maqedonisë përkrahën luftën shlirimtare atje dhe vërtet ishte një përgjigje impozante të themi kur edhe fëmijët edhe para se të mbushin 18 vjet shprehshin nga dishmëri që të marrin pjesë dhe të mbrojnë me armë të drejtat e tyre. Dhe pas mbarimit të luftës dhe nënshkrimit të marrëveshjes orit, gati se gjithë shqiptarët e Maqedonisë përkrahën konceptin e formimit të një subjekti politik I cili do të vazhdonte me frymën e luftës së 2001-shit dhe realizimit të drejtave të mohuara me dekada të tëra të shqiptarëve të Maqedonisë dhe vërtet që fillet e para që nga 2010 kur u themelua Bashkimi Demokratik për Integrim dhe vitin 2006 kur unë isha pjesë e këtyre strukturave ende kishte gjasje të bëhet një luftë e mbrëmshme në brenda subjektit politik që të reformohet dhe të vinë kuadro të reja që mos të denigroj çështja shqiptare atje, por përfundimisht kur brenda vitit 2006-2008 kur Bashkimi Demokratik për Integrim ishte jashtë qeverisë
dhe kur në 2008 u fut në qeveri, jo me një marveshje në interes të shqiptarve, por më vonë doli se ishë një marveshje në interes të Macedonasve, për të treguar më thjesht se pse ishte në interes të Macedonasve, shumë më vonë doli që vetë lideri kësaj partije politike në katërsi me Nikola Gruevskin kishte pranuar që të ndroj edhe më shumë identitetin shtetëror të Macedonisë, dhe të jetë edhe më antishqiptar. Kur e them këtë, e kam parasysh që kishte pranuar që të ndroj stemën shtetërore të Macedonisë dhe në vend të stemës aktuale të vendoj luanin e vëmëros apo luanin bulgar si stem të shtetit dhe përfundimisht të vuloset identiteti i Macedonisë. Në këtë drejtim vlerësoj që këto pozicione ku bëdi... Në vazhdimësi, po flisni vetëm për BDI-n, po pjesë e pandashme e skenës politike shqiptare në Macedoni është edhe PDSH-ja. Cili është vlerësimi juaj për rolin e PDSH-s qoftë në opozitë, qoftë në vendimarrje qeveritare në raport me avancimin e të drejtave shqiptare? Është evident, është fakt që për një pozitë të shëndosh duhet një opozitë të shëndosh. Dhe në Maqedoni këto 15 vite nuk e patëm asë njërën, asë tjetërën. Nuk ishim asë një pozitë e cila luftonte për të realizuar platformën, programin e saj, dhe njëjtë në konë nuk ishim një opozit e cila do të demaskonte dështimet e partisë qeveritare. Dhe si rezultati kësaj shqiptarët vërtet edhe një opozit të dëshpruar në një opozit vërtet shumë të rëndë që po e përsëris situata degeneroi edhe më keq se para 2001-shit. Prandaj, vlerësoj se rezultati i situatës tonë atje ishtë si rezultat i dështimit të opozitës, por më pak edhe të opozitës, por para kryesore i bjembi opozitën, sepse shqiptarët votuan për atë parti që ti realizoj të drejtat e tyre, dhe në këtë drejtim përgjësia kryesore i bjembi BDI-n, por nuk mund të amnistohet asë edhe PDSH-ja, dhe realisht në këto zgjedhje që të di subjektet politike e morën mesajin e votuesi shqiptarë. Se këni parë mesajin e zëtri Thaqit, Ndu Thaqit, i cili doli në përkrajet juaj, në konferencën e parë pas shpallës e rezultateve. A ka përpjekje për afrim të qëndrimesh, mesjush? Që në natën e parë unë e falemenderova për guximin dhe për krahjen e Lëvizjes Besa. Ne kemi kontakte, jo që nuk kemi, do të kishim dashur që jo vetëm me partinë e zotrit Thaqi, po edhe me subjekte tjera shqiptare që të kemi një bashkërëndim të aktiviteteve. Ne presim të përmbillet procesi zgjedhor, të përmbillet procesi ankimimeve, do t'i kontaktojmë gjithë subjektet politike shqiptare atje. Do t'a kontaktojmë edhe BDI-n? Në konferencën e parë keni thënë që humsi i madh i këtyre zgjedhjeve është Alia Ameti, fitusit janë shqiptare. Ashtu. Do t'a kontaktojmë BDI-n? Po nëse ai reflekton, e ka marrë mesajin të cilin ja dhamë votuesi shqiptarë, dhe në vend që të punoj për Nikola Gruevskin dhe vëmërot të përnen, rikthehet në agendën shqiptare dhe nëse pranon... Që është agenda shqiptare, objektivat, prioritetet e agendës shqiptare që përfaqëson Lëvizja Besa? Që shqiptarët të jenë të barabartë me Macedonasit, që të drejtat tona kolektive të mos të jenë të qytetarëve të rendit të ditë, gjithë të drejtat të cilat që takojnë Macedonasve si entitet, si komunitet atjet të i kemi edhe ne si shqiptarë, dhe këtu po të futemi në detaje, gjua Shqipe duhet që e zyrtare në gjithë teritorin e Macedonisë. Nuk mund të tolerojmë që flamuri jonë kombëtar të jetë i sankcionuar me ligje të jetë 70% të flamurit Macedonas, dhe shumë çështje tjera të kanë të bëjnë me regulimin teritorial. Kemi tani një sistem të decentralizimit i cili është jo funksional, dhe kërkojmë që të ketë një decentralizim funksional ku pushteti do tjetë më afer qytetarve, më afer shqiptarve, shpërndarje bugjetit shtetëror, edhe pse shqiptarët janë ata cilët po e mbushin bugjetin shtetëror të Macedonisë, janë ata cilët më spaku përfitojnë nga financat publika po nga bugjetin shtetëror, dhe shumë e shumë të drejta tjera të cilat shqiptarve ju janë mohuar. Ka disa elementet të cilat janë vërtet signifikante sa i përket diskriminimi tonë.
Para disa kosh vizitova qytetin e të burgosur me politik shqiptar dhe kur e sheh se në far kushte mizore po funksionojnë ata si qytet në një barak e cila nuk ishte kushte elementare, jo a kishin dal edhe dritën, rrimën elektrike dhe kur e krahason me qytetin e të burgosur me politik Maqedonas, të cilët I kanë kushtet të shkëlqyeshme, të cilët kanë marrë për çdo vit burg kanë marrë nga 10.000 euro dhe shqiptarëve nuk ju pranohet kjo vetëm me arsyetim se shqiptarët kanë luftuar për Shqipëri të madhe. Dhe në anën tjetër gjithë e dim që Maqedonasit në aktpadinë e tyre kanë se kanë luftuar për Bullgari. Dhe kur ka kështu diskriminimi, anën tjetër kemi luftën e 2001-shit. Veteranët e luftës e 2001-shit asë njëherë nuk u dëmshpërblyen dhe në anën tjetër në universitetet shqiptare në mes të Tetovës I shfrytëzojnë beneficionet ushtarët Maqedonas apo branitelat si që quajnë. Thanë, aq shumë janë evidente, aq shumë është evident diskriminimi I shqiptarëve këto ditë, këto vitet e fundit, sa që vërtet ma shqiptarët nuk mund të adurojnë këtë diskriminim. Prandaj ne kërkojmë barazi në çdo nivel. Evidentimin që po e bëni, kam dëgjuar kampanjat elektorale të secili subjekt politike dhe sikur I kanë të listuara gjithë secili prej subjekteve këto prioritete për avancimin e të drejtave të shqiptare në nivel me Maqedonët. Mirë po, më intereson cilat do të ishin hapat konkrete, çfarë do të ndërmernit ju, cilat do të ishin kushtet për partnerin potencial, qoftë kjo LSDM, qoftë VMRO, DPMN, çfarë do të bënit në kuptimin e kushtëzimit. Maqedonia është në një situatë kur do duhet në të njëjtën kohë të plotësojnë disa kushte që nuk ndërlidhen edhe direkt me shqiptarët, siç është zgjidhja e çështjes së emrit, e cila I prek edhe shqiptarët, sepse edhe shqiptarët duhet të vendosin për emrin e përbashkët të shtetit të përbashkët dhe rikthimi I Maqedonisë drejt integrimeve euroatlantike, sepse këto vitet e fundit Maqedonia ka një stagnim dhe ka një tërheqje mbrapa sa I përket këtij procesi. Vazhdimi I punës së prokurorisë publike speciale dhe themelimi një gjykate speciale që do të procesoj të gjithë lëndët e keqpërdorimeve të pozitave të funksionarëve të lartë shtetëror, regjistrimi popullsisë me një themi mbikëqyrje të fortë ndërkombëtare, sepse është Maqedonia ndër vendi I vetëm në Ballkan, apo ndoshta edhe në Europë, I cili për 20 vite nuk ka regjistrim, nuk është bërë regjistrimi I fundit që është bërë në gjithë globin, të themi. Maqedonia gjithashtu ka një kod elektoral që na ka dëmtuar neve konkretisht direkt në këto zgjedhje ku ketë dokument valid, kartë identiteti apo pasaport dhe para prakisht je në listën zgjedhore, si votuos, kur shkon të votosh, dikush thot se nuk je, dikush të ka larguar nga lista zgjedhore dhe kështu raste kemi pasur plot. Prandaj vlerësoj se duhet që një qeveri e cila do të dalë si rezultati këtyre zgjedhjeve të plotësoj disa kërkesa strategjike për shtetin, për Maqedoninë, por të njëjtën kohë do të duhet që të plotësohen edhe disa kërkesa të cilat janë urgjente për shqiptarët e Maqedonisë që ata të ndjehen të barabart dhe që është më me rëndësi. Si të duhet plotësoheshen? Se për shembull ato objektiva vazhdimisht I kanë pasur para të lidhjes së koalicioneve të gjitha subjektet politike. Mirë po në momentin që krijohet qeveria nuk po fillon implementimi I tyre. A do të kërkonit ju që të keni kushte para prake, a do të mund bëja jo, apo do të dilin nga qeveria? Pa tjetër kjo që të bëtë me një marveshe para prake mes partive shqiptare, të cilët duhet kënë një platformë të përbashkët për qështjen komptare atje, duhet kënë një agent komptare dhe këtë do duhet ja uafrojnë partive Maqedonase, të cilat do duhet të jenë të tregojnë nga dishmëri që të implementojmë bashkërisht këto agenda dhe vlerësoj se pas 2001-shit Maqedonia më në një farë mënyrë funksionon si një shtetë themi I dikombeve më të mëdha shqiptarëve dhe maqedonësve, fatkeqësisht një situatë të tillë, një pozicion të tillë nuk e ka shfrytzuar Bashkimi Demokratik për Integrim dhe është momenti fundi që shqiptarët këtë normë, themi kushtetuese apo ligjore, këtë pozicion ta shfrytzojnë tani, do të bëhen rreth një platforme të përbashkët që ofrojnë maqedonësve që ata pastaj të bashkërisht të mund ta implementojmë këtë, ta bëjmë pjesë të jetës shoqërore në Maqedoni. Pikpamjet e juaja në raport me BDI-n dhe qeverisin e shqiptarve në kohët e kaluara, paka shumë I kanë të ngjashme edhe
Alternativa Shqiptare Ziadin Selës. Ata kanë pasur kërkesë që ju të keni një platformë të përbashkët, një koalicion të përbashkët para zgjedhjeve. Pse nuk e bëtë këtë? Nuk do të duhet të rikthehem asaj përse nuk ndodhi. Unë do të kisha dashur të flasim, se a mund të ndodhë një bashkëpunim i tillë. Jo, është e rëndësishme, zoti Kasami, për shkak se numrat e votave të juaja dhe të zotit Sela ndoshta do të ishin më numër më i madh se i BDI-s, do të ishit ndoshta forca kryesore shqiptare sot në Maqedoni. Vetë rezultati zgjedhor tregon se për kë u pozicionuan votuesit shqiptarë në Maqedoni dhe ne si Lëvizja Besa jemi subjekti i opozitës shqiptare atje dhe vërtet që ne po kishte zgjedhje të mirëfillte do të dilshim edhe fitues të zgjedhjeve. Dhe vlerësoj se po të kishim planuar këtë themi pozicionim të subjekteve opozitare shqiptare në Maqedoni, edhe do të kishte ndodhur bashkëpunimi, por po e përsëris. Më me rëndësi është që tani të reflektojmë, tani më kemi emergjenca me sjush tani kemi me sjush dhe zoti Sela. Nëse ju referohemi deklarimeve zyrtare se vërtet që dalja në skenë politike këtyre subjekteve politike është agenda kombëtare, realizimi kësaj agende kombëtare, nuk duhet të ketë divergjencë, por nëse futemi në kapriqet e individëve të caktuar, të cilët edhe sot pas zgjedhjeve në vend që të themi merren me atë dështimet e BDI-s, Partisë Shqiptare në pushtetet që ata edhe më tutje u mundohen që fajin të gjenjë të Lëvizja Besa, besoj se do të vështirësohet bashkëpunimi. Të jemi më eksplicit, më konkret, cilat janë barierat me sjush? Unë nuk vlerësoj se ka bariera, nëse nisemi nga pozicionimi i Lëvizjes Besa, nuk ka pasur bariera dhe nuk ka bariera, dhe jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me gjithë subjektet politike shqiptare, nëse është agenda jone e përbashkët realizimi të drejtave të shqiptarëve të Maqedonisë. Ne nuk jemi të gatshëm që të bashkëbisedojmë askënd për pozicionet të ministrave dhe funksionarve shtetëror, por ne jemi të gatshëm që të bisedojmë për disa pika të cilat janë imediate që të realizohen atje në këtë qeveri, në këtë mandat qeveritar, dhe kushdo që t'i pranoj ata pika që kanë të bëjnë me ridefinimin e Maqedonisë si një shtet i barabartë i maqedonasve dhe shqiptarve, jemi të gatshëm që të ulemi të bisedojmë dhe bashkërisht të ulemi të bisedojmë palën Maqedonas. Tash dëgjuam njërin ndër analistët atje në kronikë që tha Maqedonia ka rrezik të kalojë në çorsokak, është koha kur pritet të ndodhen diskutimet për koalicionet e mundshme, para se të vazhdojmë bisedën me tutje, ndjekim një kronik për koalicionet e mundshme të realizuar poshtu nga Besnik Iseni, kthehemi prapë në studio. Në Maqedoni kanë filluar kalkulimet për formimin e qeverisë së re. Analistët politik vlerësojnë se rezultati i ngushtë i arritur në zgjedhje mes dy partive më të mëdha maqedonase paraqet vështirësi më të madhe për formimin e qeverisë së re të këtij vendi. Po sidoqoftë që të jetë, përsëri zoti Aljameti ka një përgjegjësi që kësaj radhe fillimisht të mos të futet në parlament dhe në qeveri, pa mos krijuar një unitet të deputetëve shqiptar që realisht duhet të bashkohen me partitë e vogla dhe të tjera, dhe të krijohet një strategji shumë e fuqishme për të drejtat dhe lirit themelore të shqiptarve. Analistët konsiderojnë se zgjidhja më e mirë do të ishte formimi një qeverie të zgjeruar, ku do të respektohet edhe parimi i badinterit. Në të kundërtën, vendi rrezikon të hyjë në një krizë të re institucionale. Edhe pse po themi numrat i kanë VMRO dhe BDI të bëjnë koalicionin, aspektin e formimit teknik, siç parasha kushtetuta, por në aspektin tjetër në kuptimin e legitimitetit të pushtetit në taborin e shqiptarve, pa tjetër vlen të theksohet që kemi një ndryshim të madh, për arsye se BDI me 10 deputet, dikun bi 30% të elektoratit të në që përfaqëson, nuk mund të përfaqësuj në tërsi elektoratin shumicën e elektoratit të shqiptar në Maqedoni. Si pas kushtetutës së Maqedonisë për bërje re e kuvendit, konstituohet më së voni 20 ditë pas zgjedhjeve. Më pas mandati për formimin e qeverisë i jepet kryetarit të partisë fituese, i cili në afat për 20 ditësh duhet të propozojë qeverinë e re.
Atëherë koha për mundësinë e lidhjes së koalicioneve po kalon shumë shpejt, ka domethënë edhe 20 ditë deri në datën kur duhet që Gruevski të dalë me planin e qartë për koalicionin, nëse mund të ofroj diçka. Ju keni pasur takime edhe me kryeministrin shqiptar Edi Rama. A ka qenë takim në të cilin është dakorduar diçka mes jush, keni pasur takim të përbashkët, jeni zotuar për diçka mes njëri tjetrit për të shtyrë çështjen shqiptare përpara në subjektet politike të tjera shqiptare? Me zotrin Rama ne kemi pasur takime permanente edhe më herët. Ajo që vlerësoj se megjithatë zgjidhja e çështjes shqiptare në Maqedoni duhet vinë nga vetë forcat e mbrojtshme, as Shqipëria as Kosova nuk mund që të na ndihmojë më shumë se që ne kemi vullnet që të pranojmë ndihmë nga jashtë. Në këtë drejtim vlerësoj se forcat kryesore politike të shqiptarëve të Maqedonisë duhet njëre përgjithmonë të dakordohen si janë në skenën politike në të mirë të shqiptarëve të Maqedonisë dhe nuk janë në shërbim të ndonjë force politike tjetër që ka ndodhur fatkeqësisht dhe po ndodh në Maqedoni dhe pastaj të ulemi dhe do ta kemi shumë më lehtë që të dakordohemi për kornizën kryesore. Po flisni nga një pikpamje neutrale, megjithatë jeni prefaqësues i partisë tashmë të dytë më të madhe shqiptare në Maqedoni. Cili do të ishte, si të themi, kushtimisht kompromisi i Besës në raport me zotri Ali Ametin, me Selën edhe me zotri Thashin për të bërë një agendë, një platformë të përbashkët në raport me Partitë Maqedonase? Ne do të presim që të zyrtarizon, të certifikon rezultatet e komisionit zgjedhor, dhe nëse nuk kemi një ofertë të tillë nga kushdo qoftë, fillimisht nga zotri Ahmeti, i cili është edhe i cili edhe në rrethanat e caktuara në cilat jemi i mori edhe ata mandate që i mori, ne do t'ju ofrojmë të gjithë subjekteve opozitare shqiptare. Sa mund t'ju ofroni kur një gjuha mes jush është mjaft e acaruar, themi kushtimisht kështu, përderisa nëse ka një vullnet për të bashkëpunuar? Ne edhe mund të kemi divergjenca tona atje si subjekte politike, por ajo të cilën do të duhet që të gjithë ta përkrajmë dhe për rreth të cilës do duhet gjithë të bashkohemi, është agenda shqiptare. Dhe vërtet që këtë agendë po ta kishte realizuar BDI me 20 deputet të vetët, deri tani ndoshta edhe nuk do të kishte nevojë që të themelojnë subjekte të reja politike. Prandaj vlerësoj se zotri Ahmeti do të duhet të kishte reflektuar që me këtë dënim që e mori nga votuesi shqiptar dhe duhet të pranoj këtë realitet politik në të cilën gjenden tani më pas zgjedhjeve shqiptare të Maqedonisë dhe të ulet dhe të bisedoj me gjithë subjektet politike që tani më të rikthehet aty ku duhet. Mos të jetë në shërbim të Nikola Gureskit, por të jetë në shërbim të shqiptarëve. Dhe po të jetë në shërbim të shqiptarëve, ne do të jemi... Ka rënje të numrit të deputetëve shqiptarë në parlamentin e Maqedonisë? Ka përgjysmim të numrit të votave të numrit të deputetëve të BDI. Në bazë të gjitha këndvështrimeve, delë se shqiptarët do të jenë në shumë vendimarrës, marë parasysh edhe zhvillimet që ka pas në taborin Maqedonas. Është e pamundur asnjëra prej tyre të formojë qeverinë si e vetme. Qoftë duke shmangur badin tjetër. Duke pasur parasysh rezultatet zgjedhore, vlerësoj se subjektet politike në Maqedoni, edhe ata shqiptare, edhe ata maqedonase duhet të reflektojnë dhe duhet që të ulen të bisedojnë bashkarisht për interesat e qytetarëve të Maqedonisë. Se tani më jo vetëm dy subjektet maqedonase që asnjëra nuk ka mundësi vetë veçmas të bëj qeverinë, apo as edhe në bashkëpunim me partnerin e deritanishëm që kanë pas BDI, nuk kanë mundësi që të bëjnë një qeveri stabile. Dhe këtu duhet edhe përfshirja e Lëvizjes Besa. Dhe vlerësoj se ne si parti politike, dalu në skenën politike, nuk do të përfshihemi në asnjë koalicion qeveritar nëse nuk kemi një marveshje të nënshkruar, marveshje cila do të rikthej Maqedoninë si shtet në rrugtimin e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe në të njëjtën kohë ku nuk do të jenë
të numruara kërkesat kryesore të shqiptarëve të Maqedonisë, kërkesat të cilat do të duhet ti realizoj, ti realizoj qeveria e ardhshme. Nuk do të kisha dashur që të për Zaeve, për Gruevskin dhe qeverisjen e tij treguat për damkosin, si të themi kështu kushtimisht, të shqiptarëve gjatë kësaj periudhe të qeverisjes, ku shqiptarët e drejtat e shqiptarëve gjithmonë sipas jush nuk janë avancuar, mirë po gjendja ka degraduar çdo herë më shumë. Atëherë cila do të ishte preferenca? Ne vlerësojmë se degradimi ka edhe deputet shqiptar tashmë dhe votues shqiptar. Ne vlerësojmë se degradimi çështje shqiptare në Maqedoni po aq sa është faj zotit Gruevski, është faj edhe i partive shqiptare, të cilat kanë marrur votën dhe mandatin e votuesit shqiptar atje. Dhe në këtë drejtim ne nuk jemi, themi, nuk marim anë pozicion si subjekt politik. Nuk keni vijat kuqe për... Po, kemi vijat kuqe dhe vijat e kuqe janë që ata njerës të cilët kanë procedime para prokurisë publike speciale nuk mund të jenë në kombinatorikat e qeverisë ardhshme. Ata njerës të cilët ka procedura para ndjikatave ndërkombëtare, si që është rasti me funksionar shqiptar të partijë shqiptare të BDS atje, të cilët kundër të cilëve ka procedura para ndjikatave amerikane, dhe të gjitha ata të tjerët të cilët nuk kanë bërë shkelje të pozitës të tyre shtetërore, ne jemi të gatshëm të ulemi, të bisedojmë, por me një agjendë të qartë, me një platformë të qartë, me një marrëveshje të qartë, e cila detyrimisht do duhet të realizohet nga qeveria, e cila do të arë si rezultati kësaj platforme. Po flisni për, po përshkruani një situatë që mund të jetë utopike në rrethonat e Maqedonisë dhe të Ballkanit. A mund të shkojë kjo deri te një krizë politike dhe kam dëgjuar edhe se mund të kemi zgjedhje sërish në pranverë, në fund pranverës në Maqedoni? Nëse bëjmë një përshkrim të dy viteve të fundit se si rodhi situata politike në Maqedoni, unë vlerësoj se do të vazhdoj në atë drejtim, edhe vlerësoj se Maqedonia ka një mundësi të mirë që ti rikthehet një normaliteti, ti rikthehet rrugtimit të saj drejt integrimeve euroatlantike. Kur e them këtë, kam parasysh që në kushtet para këtyre zgjedhjeve, VMRO, DPMN, Partia Maqedonase dhe BDI kishin shumicë absolute në parlamentin e Maqedonisë, dhe në fillim kur u zbuluan skandalet e para të përgjimeve të funksionarëve të lartë shtetëror, as që donin që të bisedojnë për çfarë do lloj, themi, reflektimi karqeja saj që ndodhi, mirë po dal nga dal si rezultati presionit ndërkombëtar u tërhoq Nikola Gruevski nga udhëheqja e qeverisë, si kryeministri i vendit, dal nga dal u larguan edhe personat më të inkriminuar, siç ishte ministreshe e punëve të mbrëmshme Gordana Jankulovska, u largua edhe shefi i sigurimit sekret Mjalkovi dhe shumë e shumë të tjerë. Vlerësoj se nëse do të kemi edhe më tutje këtë përkrahje të miqve tanë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, janë të detyruara partitë, subjektet politike, elitat politike në Maqedoni që të bashkëpunojnë për të ardhmen euroatlantike të saj. Ju si Lëvizja Besa, keni përkrahje nga Turqia? Nuk mendoj se është një, themi, një pyetje e cila mund të jetë reale në rrethana të Maqedonisë. Nëse keni përkrahje nga SBA-ja, është një them shpifje oponentëve tan politik, sepse ata nuk kanë mundur që të thonë që Bilal Kasami apo eksponent tjerë të Lëvizjes Besa janë njerëz të korruptuar, janë njerëz të papërgatitur profesionalisht, janë njerëz të pamoralshëm, dhe vetmja mënyrë që është një, themi, një akuzë abstrakte ke përkrahje nga Turqia është diçka që nuk mund të vërtetohet me fakte dhe nuk kanë arritur të vërtetojnë me fakte. Vërtet që është një shpifje e ullët nga oponentët tanë politikë, po sido qoftë, orientimi shqiptarve të Maqedonisë... Kur ka ndodhur përpjekja për push, për grushtet në Turqi, Lëvizja Besa ka dalur në përkrahje të Erdoganit. Ne kemi dalur në përkrahje të gjithë, themi, atyre proceseve ndërkombëtare të cilët kanë ndodhur
dhe të cilët i kemi gjikuar. Ne e gjikuam grushtin e shtetit në Turqia, ashtu si gjikuam akte terroriste në Paris, ashtu si gjikuam të gjithë akte terroriste që kanë dozur gjithandej në për Evropë dhe në për botë. A i keni gjikuar edhe përjashtimet dhe largimin nga puna dhe të shumta që i ka bërë qeveria Erdoganit tash pas rikthimit të kontrollit? Vërtet që situata në një vend tjetër edhe nuk mund edhe në detajet që të futemi si subjekt politik që të pozicionohemi se çka ndodh atje. Rasti që ndodhi me grushtetin atje, ne patëm një qëndrim tonin që ishte qëndrim konsistent si edhe në raste tjera si që përmenda me sulme terroriste në Paris edhe gjithandej pas që ka ndodhur pas daljes tonë në skenën politike dhe vlerësoj se si subjekt politik asgjë kemi ndonjë interes konkret që të futemi në çështje të mbrenshme të vendeve të ndryshme qoftë këtu edhe Turqia. Mirë po, në ju e dini se Turqia për shembull vazhdimisht ka bërë kërkesa te vendet e tjera, për shembull Lëvizja e Gülen-it që ato projekte, ato institucione të cilat mbështeten nga Lëvizja e Gülen-it, ato të mbyllen ose ka kërcënuar me prishje të raportëve, madje ka pasur edhe një tensionim, si themi, të situatës edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht për shkak të mos ekstradimit të Gülen-it. Në një situatë hipotetike, nëse Lëvizja Besa do të udhëheqte me Ministrinë e Arsimit, a do të i merrte parasysh këto rekomandime? Kur do qoftë që të ishte në një pozicion të tillë, Lëvizja Besa do t'i kishte parasysh para së gjithash që interesat të shqiptarëve të Maqedonisë dhe të qytetarëve të tjerë të Maqedonisë. Ç'do thot? Të thotë? Që do të thotë do të vendosnim konform këtyre interesave. Konform këtyre interesave. Nuk e përjashtoni që domethënë do ta merrni parasysh edhe sugjerimin për të mbyllur institucionin. Gjithmonë do të ishte interesi i shqiptarëve në vendimarrjen tonë primare. E pse e sheni të ndërlidhur interesin e shqiptarëve me këtë? Jo, unë nuk e shoh të ndërlidhur. Kjo është përgjigja se, domethënë, nuk do të jemi në qeverisje të institucioneve të Maqedonisë që të realizojmë them kërkesa nga shtetet të tjera. Do të jemi në qeverisje vetëm atëherë kur do të shohim se mund që të jemi në shërbim të shqiptarëve të Maqedonisë. Është diskutuar shumë, zotri Kasame, dhe se e përket financimit fushatës partisë suaj. Keni pasur një fushatë mjaftë të kushtueshme. Nga janë burimet e financimit partisë? E kam thënë edhe në rastet të tjera, Lëvizja Besa nga shqiptarët e Maqedonisë është identifikuar si një projekt me interes nacional, ashtu si që janë identifikuar edhe organizimet e para politike të shqiptarëve të Maqedonisë në vitet e 90, ashtu si që është identifikuar edhe Universiteti i Tetovës, ashtu si që u identifikuar edhe lufta e Dimenjishit. Gjithë këta projekte janë financuar nga shqiptarët e Maqedonisë dhe nga diaspora shqiptare në për Evropë dhe këta janë burimet e financimit edhe televizës Besa dhe unë i falemenderoj edhe këtu nga televizioni juaj të gjithë ata shqiptarë të Maqedonisë edhe në diasporë të cilët na kanë përkrahur dhe na kanë mbështetur në gjithë rrugtimin tonë që në ndaljen skenën politike edhe deri në momentet e fundit. Dihet se në Shkop ekziston një shtatore në Nënës Terezë. Cila është vlerësimi i Lëvizjes Besa për figurat kombëtare? Është shenjtore, po flasim për Skënderbeun, për Nënën Terezë. Cila është pikpamja juaj, si duhet trajtuar shqiptarët e Maqedonisë këto figura? Jemi nga një sistem shkollor që kemi darë që ndoshta në kuadër të Jugosllavisë atëherë, unë atëherë kam krijer dhe qasja ime ka shi këtyre figurave kombëtare ka qenë ajo qasje që ka qenë ndoshta edhe në Kosovë, gjithandej në për libra shkollor që kemi pasur, që kemi mësuar dhe kam një vlerësim të lartë për gjithë këta figura kombëtare, fatkeqësisht elitat politike tani
nuk arritën që të bëjnë unifikimin e teksteve shkollore dhe sot kemi tekste në Kosovë, në Maqedoni dhe në Shqipëri, tekste të ndryshme shkollore. Unë do të kisha dashur që figurat tona kombëtare të trajtohen barabart në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri dhe sot mos kemi në Maqedoni që fëmijët tanë të mësojnë për figura të heronjve të atentatorve Maqedonas dhe mos e dinë se kush është Skënderbeu, kush është Nën Tereza dhe kush janë figura tjera të rëndësishme kombëtare të shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe një ndër arsyet se pse Lëvizja Besa është në skenën politike është që shqiptarët e Maqedonisë si figura kombëtare mos i mësojnë Nikola Karefin e Goce Delçevin, por të mësojnë Skënderbeun, Ismail Qemalin, Nën Terezën dhe gjithë figurat tona markante të historisë tonë kombëtare. Atëherë, çka pritet brenda 20 ditëve në skenën politike të Maqedonisë? Sipas me siguri keni informata, keni takime me ambasador, keni takime me a keni filluar kontakte të mënyrën direkte me partitë politike shqiptare? A keni rekomandime prej Prishtinës ose prej Tiranës? Presi në këtë kod dinamike të ndodhin kontakte të tila dhe rezultate. Ende nuk ka ndodhë sepse nuk janë rezultate të certifikuar, nuk janë përfundimtare. Pak a shumë nuk ka ndryshim të madhë, nuk e ndryshim gjendje shumë. Tani gjithë subjektet politike janë të koncentruara, ata cilët kanë arritur atë sukses të mbrojnë, kurse ata të cilat vlerësojnë se ju është dëmtuar vota që të rikthejnë dhe të mbrojnë votën e tyre dhe këtu ne si Lëvizje Besa mund ta merrni edhe një deputet hipotetikisht. Po kjo nuk e ndryshon gjendjen. Po ndryshon gjendjen në Maqedoni shkaku që subjektet politike maqedonase janë për momentin 51 mandate për VMRO DPMNE dhe 49 për LSDM-n. Dhe nëse ndodh që të na kthejnë një mandat toni të na marr të marr padrejtisht në zonën e dytë zgjedhore, atëri kjo i merr keni 6 deputet, VMRO-ja do të ketë 50. Po në zonën e 6 gjithashtu ka gjasa LSDM t'ja marr një mandat VMRO-s, që gjithashtu është një marrje me pa të drejtë nga ana e VMRO-s dhe ndodh një barazim mes këtyre subjekteve politike dhe çështja kush do ta marr mandatin. Nëse i humbin dy mandate LSDM-ja dele para. Po tani këtu është çështja se kush do të arritë të marr mandatin dhe të nis bisedimet formale për formatimin e qeverisë. A mund të ndodhë shumë shkurt se jemi në fund dy deputetët në ëmbrellën e LSDM-s të kenë qëndrime të afërta me juve? Me juve si parti politike shqiptare, jo si Lëvizje Besa, po flasë. A keni provuar të kontaktoni ajo që pritet, ajo që pritet nga shqiptarët e Maqedonisë, pritet që këta të deputet të jenë zëri shqiptarëve mbrenda LSDM-s dhe të jenë ata të cilët do të lehtësojnë themi bashkëpunimin e LSDM-s me subjektet të politike shqiptare në drejtim të pranimit të një marveshje, të një oferte nga partit politike shqiptare e cila do të ishte një program qeveritar ku do të duhet të realizohen edhe të drejtat e shqiptarëve të Maqedonisë. Duhet të presim që këta deputet a do të ndjejnë veten më shumë shqiptar apo më shumë antar të LSDM-s. A keni afërsi politike me ndonjë prej subjekteve politike në Kosovën, kuptimin e ideologjik, kuptimin e pikpamjeve? Jemi subjekt i ri politik, kemi pasur kontakte, komunikime të kënaqshme me shumë subjekte politike këtu në Maqedoni, por ende nuk kemi ndonjë bashkëpunim formal me asnjë subjekt politik jashtë Maqedonisë, qoftë në Kosovë, në Maqedoni apo në vend. Cilat janë preferencat e juaja? Në Kosovë, të më thënë. Nuk kemi preferenca të caktuara me Kosovën. Me Kosovën dhe Shqipërinë do të këshim dashur të kemi bashkëpunim institucional. Zoti Kasami, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Falenderoj gjithashtu, ishte një kënaqësi. Atëherë, të nderuar miq, kaq për këtë intervistë. Ishim me kryetarin e Lëvizjes Besa. Ju mund të na shkruani në target@rtklive.com, po ashtu në faqen tonë në Facebook, target@rtk. Emisionin mund të ndiqni edhe në YouTube, RTK Stream. Faleminderit për vëmendje, natën e mirë.